Atë e kthehemi në pjesën e dytë të lufta dhe paqa. Praktikisht, se shikoni edhe nga titulli, duket se vendin e politikës, ose kemi një binar paralel, mund të thënë binar paralel është tani forcat ushtarake. Duket se me arritjen e batalionit elit të kombëtarisë turke në veriun e Kosovës, nga ana e thirrur, nga ana e shtabit të KFOR-it, pra dhe në përmjet NATO-s, duket se ka gjithmonë një plan B. Ta kemi ushtrinë aty, e thamë dhe në pjesë të parë, ti kemi forcat dhe trupet armatosur, se me Ballkanasit nuk i dihet asnjëherë. Dhe në këtë këndvështrim, ne menduam të bëjmë një krahasim, pra të bëjmë një skenar imagjinar, Kosova përballë Serbisë ushtarakisht, sepse të dy nuk janë vendet të NATO-s, pavarësisht se në Kosovë ka një prani të NATO-s. Gjithsesi, unë kam në lidhje nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, kolonel Demiraj, me broma Demiraj. Me broma. Dhe, aman zërin, se më duke sigur të doli zëri me probleme. Me broma. Dhe, po, tani jemi më mirë. Dhe, Zotin Shala, nga Prishtina, me broma. Përshëndetje, përru dhe për bashkë bështetusë nga Amerika. Është një rikthim i juaj se ishtë djelë dhe në latë një përshtyve shumë pozitive. Tërkoj që kam të thonë panelin me kapitenin e Mesolarin dhe me Zotin Hite. Tani, nga një pyetje më safirve, pyetje pare është kjo, mund të vi një moment i konfrontimit ushtarak, apo është fanta politike, është fantazi politike? Zotin Demiraj, për ju e pyetje pare. Unë besoj që përsa ko që do tjetë prania e trupave të KFOR-it, presidenti Vučić nuk do guzoj kur të shkel teritorin e kësaj Republikës Kosovës, pavarësisht kërsnimeve, rreziqeve dhe kërsnimeve të vazhdushme që i bënë, thjesht për të marrë përfitime politike. Po, duke patur trupat speciale serbe në veri të Kosovës, ishte një kalë troje nga ana ushtarake, se ishte trupa Wagner, ishte paramilitar, ishte... Pa diskutim, Zoti Zhej, kemi një militarizim të vazhdushëm të kufirit përgjatë kufirit Serbi-Kosovë, kemi rreth 28 baza ushtarake dhe 20 baza të gjendarmarisë, të cilat, në fakt, forcat të gjendarmarisë janë më moderne, më të stërvitura, pavarësisht se kryen detyra policeske, janë të pajisura, të stërvitura, të strukturuara me armatim dhe me mision ushtarak. Pa diskutim që ka një sasi të konsiderueshme të dislokuar përgjatë kufirit, por unë besoj plotësisht që serbët do guxojnë të shkelin territorin përveç se asaj veriu, cilit ata kanë domenin e tyre. E përdorin sa herë që duan. Kapitan Mecollari, ti të pyetë edhe për ju. E pa mundur, sepse KFOR-i ka legitimitet nga Këshilli i Sigurimit, nga rezoluta 1244, për garantimin e integritetit territorial të Kosovës, pra ka legitimitet për të vepruar, sikur të ishte një forcë, më thënë, sikur të ishte në kushtet e vetëmbrojtjes. Pra, çdo lloj veprimi, që nëse Serbia tenton të ju qoftë edhe një metër, këtu nuk ka më... Me thëmë, për balje saj nuk do t'jetë më me forcën e sigurisë Kosovës, do t'jetë me gjithë NATO-n. Për shkak të legitimitetit që ka autorizimit që ka nga rezoluta 1244. Zoti Sala, mendoni që rreshtimi ushtrive është një bluf apo është një realitet? Ushtria Serbisë përbëhet nga 6 brigada edhe gjithse 69 batalione, kjo tregon edhe dëshmon fuqinë e zjarrit, po dihet që ushtria serbe këtyre dy viteve të fundit ka investuar në modernizimin e komponentës së saj ushtarake, respektivisht të batalionit special, siç është i njohur edhe zoti Demiri, ka një batalion special ushtria serbe, që është e specializuar në luftimin e terrorizmit, pra në këtë aspekt ushtria serbe dhe shteti serbis ka investuar dhe ka ndryshuar komplet doktrinën ushtarake për të avancuar këtë çështje, sepse të specializuar në luftën kundër terrorit dhe krimit organizuar, pra terrori këtë në këtë aspekt e ka futur Republikën e Kosovës, Republikën Serbska, Republikën e Malit të Zi dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut, pra shteti serbis në doktrinën e saj ushtarake e ka
pa këtë avancimin e pushtimit, a mund të kemi një balafaqim të drejtpërdrejtë në mes trupave të ushtrisë së Kosovës dhe trupave serbe në natë notën është dëshmuar dhe është treguar si nga marrëveshja teknike ushtarore kombanores, nga pastaj avancimi me tutje që e marrëveshjes së Rambojes, është demilitarizuar çështja e ndërhyrjes eventuale të forcave ushtarake të Serbisë të tërë në Kosovës dhe mbi këtë bazë komponenta ushtarake e Kosovës nga transformimi i UÇK në TMK nga TMK në fazën e parë të fizikës tani më fizikë ka tri faza të saj, është tani në fazën e dytë të avancimit të saj drejt standardizimit me komponentën e NATO-s. Pra mund të themi se deri në 2029 ne do të jemi në gjendje të përmbyllim komplet procesin e transformimit të forcave tona ushtarake dhe më pas të jemi të barabartë sa përket avancimit të smart defense. Pra në këtë aspekt Kosova do të jetë pjesë përbërëse partnerit përpaqe dhe luftimi i strategjisë së trajtimit të NATO-s do të jetë një hap çështje politike dhe mbi këtë bazë mund të themi se çfarë do konfrontimi pas 2029 do të jetë konfrontim në mes një antari të NATO-s dhe ushtrisë serbe që kjo nuk do të ndodh as në imagjinatë më të errët që mund të ketë. Desa, në kone Miloševićit, Miloševići këte imaginat e bërë realitet, njësësi, i luft qëlloj, se i rezistoj NATO-s, humbi, u shkatrua, por... Ka ndryshuar që është të kohore, pra nuk Dako. Nuk flasëm që imi në kohën e në afton, të zvitit në dhejtë, pa ta që imi ka ndryshuar... Ka një teori në dialektikën historike, që thot që historia në mjërë ciklike edhe i përsërit gjërat. Mjë është tjesh gati, për shumë dhe ne shpesojmë që në 2019 trupat dhe ushtria Kosovës të mbrojtë Republikën e Shqipërisë. Ne kemi elementës esenciali, pra Macedonia e Veriut është pjesë përbërë Senatos, Polizia është pjesë përbërë Senatos, edhe Shqipëria është pjesë përbërë Senatos. Jo, ne në mbrojtë NATO, ne më kazim për një ushtri të më vesme, gjithësësi. Ate, kapiten me Çollari, pikisht për këtë lloj debati, që ne hapëm me guxim dhe falenderoj shumë që e mbështetët në asyrtim, ka përgatitur një sket. Ne kemi shkurtuar shumë fakte, s'ka dashje gjallë, isha e plot, në lidhje me orë çfarë përfaqëson kjo ushtria e Serbisë. Tani për tani, se shumë legjenda thuren, serbët vetë thonë që kemi ushtrinë shumë të fortë, bile në disa manuale thotë që është një nga ushtritë më të forta në Europën lindore, me fjalë shumë legjenda. Ne kemi bërë një sketë, ne munduar të jemi objektiv. Të shojmë çfarë thotë sketa dhe do ta gjykojmë, është e vërtetë ose është e vërtetë ka teprime, s'ka teprime. Të shojmë sketën lidhje me ushtrinë e Serbisë. Forcat armatosura të Serbisë janë krijuar më 6 maj 1830 si forcë e mbretërisë së Serbisë. Serbia nuk është antare e NATO-s, por pjesë e programit Partnership for Peace dhe nuk synon antarësimin në NATO. Forca e armatosur e Serbisë ka një buxhet mbrojtjeje të deklaruar prej 1.48 miliardë euro ose 2.2% të PPB-s. Së fundmi, Serbia ka planifikuar një stërvitje të përbashkët me NATO-n në Serbi. Në të kaluarën, partneri kryesor i stërvitjeve ushtarake ka qenë dhe vijon të jetë Rusia. Komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura të Serbisë është presidenti Aleksandar Vučić, ministri i mbrojtjes Miloš Vučević dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të FAS, general Milan Mojsilović. Serbia, një shtet me një sipërfaqe 77.474 km² dhe popullsi prej 6.7 milionë banorësh, ka një forcë të armatosur, 25.000 aktive dhe 2.000 rezervist. Forcat armatosura të Serbisë përbëhen nga shtabi i përgjithshëm, forca toksore, forca ajrore dhe mbrojtjes ajrore, gjandarmeria dhe komanda e doktrinës dhe stërvitjes. Shtabi i përgjithshëm ka në varësi brigadën e forcave speciale, forcat e ruajtjes, brigadën e ndërlidhjes dhe atë logjistike. Forcat toksore ka në varësi 4 brigada këmësorie, një brigadë artillerie, flotilje lumore, një batalion tankesh, një batalion zbulimi të blinduar, 2 batalionet të policisë ushtarake, një batalion ndërlidhje e të tjerë. Forcat ajrore dhe mbrojtjes ajrore ka në varësi 2 brigada ajrore, një brigadë të mbrojtjes ajrore, një brigadë të zbulimit ajror, një batalion gjenio dhe një batalion ndërlidhje. Forcat e armatosura serbe janë të pajisura nga shumë shtete. Kryesisht dominojnë pajisjet ushtarake nga ish bashkimi sovjetik. Ish Jugoslavia e viteve 80-90, si dhe më modernet, të blera nga Rusia, Kina dhe shumë pak nga Gjermania. Vetë Serbia ka industrinë ushtarake më të madhe në Ballkanin Perëndimor. Për 2018,
Serbia eksportoi armatim dhe municione në vlerë afërsisht 1 miliard euro. Forcat ajrore janë të pajisura me avion të ish bashkimit sovjetik MiG-29 dhe avion të ish Jugoslavis J-22, si dhe disa avion transporti dhe zbulimi. Pra, kjo ishte, unë shof që ka shumë interes kjo temë dhe do mundohem, do shta me Zotin Shara, nuk e di do jetë i mundshëm dhe Zotin e Miraj, do të ashtrinin dhe nesër këtë temë, por telegrafikisht, cili është gjykimi juaj mbi këtë skenë, mbi këtë ushtrinë serbe? Është kjo një ushtri, quhet kjo një ushtri e fortë për Ballkanin, nuk po flasim për NATO, NATO është tani... Po, Demiraj. Apo... Atëherë, Zoti Zhej, po ta shikosh dhe ta studiosh nga afër komplet procesin e modernizimit, nga viti 2010 dhe në vazhdimësi, po sidomos 4 vitet e fundit, kemi një intensifikim 25-35%, jo vetëm të shtimit të sasis pra të fondeve, por edhe të cilësis së blerjes së këtyre pajisjeve. Dhe si që tha dhe Zoti Shala, përveç 6 batalioneve cilat janë në varësi të shtabit përgjithshëm, të 6 brigadat, u t'i studiosh me kujdes, përbën nga 10-11 batalione të cilat kanë të gjithë komponentët, që nga komponentët e inteligencës, mbështetjes ajrore, të mekanizuar, të motorizuar, të luftës kundër tanke, dhe të logistikës dhe të gjenjës. Pra, po të shikosh nga ana e strukturës, ka një strukturë moderne. Por, në rast se analizojmë me kujdes që nga konfliktin i ushtrisë Jugoslave dhe Sërbe, që nga konflikti Slovenisë, Kroacisë, Bosnjës dhe sfundin Kosovë, ushtria Sërbe, pavarësisht uniformës, pajisjeve, stërvitjes, bugjetit dhe leadershipit saj, që tenton të hiqet si shumë i fort, gjithmonë ka treguar, ka dështuar në fush betej dhe ka humbë. Dhe pa diskutim, për të shku të pyetja parë që folën pak të përpara, në rast se do guxonte për shembull Serbia, sot, edhe sot, këtë gjendje që është FSK-ja, të futej në territorin e Kosovës dhe me këtë gjendje që është sot FSK-ja, që është duke... FSK-ja është forcat speciale të Kosovës, po? FSK-ja janë forcat armatosura. Forcat, nuk janë bërë akoma të armatosura, forcat e sigurisë okay. Kosovës. Forcat e sigurisë, po. Duke i njoftë edhe personalisht, duke edhe një farë kontributi modest duke pas brënda tyre, edhe si kur sot të përbadheshin me njëra tjetër, do t'i shkaktonin një humje të jashtë zakonçme. Pandërmjetësin e NATO-s. Dakord, Zori Shara, para se ta mbyllim, një frazë, një minutë. Si u duk skeda, është e saktë, ka nevojë për shtesa, ka... Sigurisht ne e shkurtuam shumë, se duke s'ku bëvoj propagandën në ushtrisë serbe, nuk në duhet ajo. Tjes një informacion, se publikët dhe di. Atë që ka është parë dhe e pamë tani më të prezentuar nga oficeri ushtrisë shqiptare, është faktike, pra kja për të shpanë faktin që ushtria serbe është duke avancuar, respektivisht është duke inkorporuar në kuadrë sistemi të sajtë mbrojtës edhe elementet kineze, pra kjo është frika me e madhe me të cilë do të balafasohme në 10 vitit në arshme, sepse mund të themi që ushtria serbe të limet e ka padrë partner strategik Rusin, po mëshën se ka një ndryshim një gjo strategik, një gjo politik, e cilë është në kontrështim me avancimin e bashkëpunimit të reciprok ushtarak në mes Serbisë dhe Rusisë, atëre Serbia tani më ka avancuar interesin e saj me Kinën dhe me shtetet arabe, me Emiratet e Bashkuara, pra të Emiratet e Bashkuara do të fokusohet kryesisht te blerja e droneve, te aspekti i ushtrisë kineze apo ministrimit të mbrojtjes kineze do të jetë aspekti i artillerisë dhe mbrojtjes ajrore, pra mund të themi se ky avancim strategjik që është duke bërë Serbia duhet të kemi për bazë që rreziku do të jetë permanent, do tjetë permanent për gjithë vëndet antare të NATO-s, të cilë të rrëthojnë Serbinë, për një kështë edhe për procesin integrus të Kosovës, e të dëshiron që tjetë për përbërës e forësave ndërkombëtare. Pra, kjo avancim ushtarak duhet fokusuar dhe kuptuar që është mesazh për Kroacinë, në sensë ka një konflikt ende të hapur në mes Kroatëve dhe Serbëve, por një kusht është edhe një presion politik që mund të bëhet vendeve të tjera të ish jugoslavistë që ende nuk kanë përmbyllur procesin e saj politik të brendshëm. Zotë Shala, falimderit, Zotë Demira, falimderit, Zotë Ide, falimderit, dhe Zotë Beçullari, falimderit, lutë dhe paqa më baron këtu, ne kishëm përgatitur disa ndërkadhe në lidhje me forcat e sigurisë Kosovës, por mendojmë të postojmë një pjesë e misionin në ditën e nesërme, ku do merrem me ushtrit. Do merrem me ushtrit, sepse duket se në Ballkan, koha politikanëve dhe koha ushtrive po ecin paralelisht. Unë Artur Zhej, natë mirë, mirë pafshim nesër gjithmonë në Lufta dhe Paqa.